Edhe herë ju them të tonëve ke shqiptarëve në botës urimi Ramazanit të tonëve, ndërprehet live ditën për shkak njerëzit që ngjinojnë, mos me hi edhe mos me bo budallakina, mos e na me ngjinu nuk ngjinojnë, bile do të kemi respekt ndaj Zotit dhe ndaj njerëzve që bojnë kanë Ramazan, mos me hi mi idhnu njerëzit edhe me bo një me me lyp lule, me lyp loja, me, me, me nxeh njerëzit, me mërzit njerëzit me neve. Unë do të, do të thonë, do të hi pej shtatëve, shtatëve në shumë, edhe sot të kysmet do të rrije. Po, unë në mod ditën nuk do të hi me lu me kërkën, kërkoj falje të tëna, për shkak se, për shkak njerëzit që ngjinojnë. E nuk do të hi ditën. E vendosa për shkak të respektit babës edhe shumë të njerëz që po folin, të njerëzit që mos me hi më në live ditën, për shkak se edhe kanë njerëz Ramazan, do të dhomi respekt njerëzve. Edhe inshallah Allahi na bën halal, do të thonë kabul që s'po gjinojmë, kemi pak probleme me vetë vetën, jena mirë që shtu, do të thonë që s'kemi mundësi me gjinu dhe s'kemi që me bo. Inshallah Allah na i fol gabimet. Po për shkak se që to mund me bo, që mos me hi live me mërzit njerëzit nuk do të bojna. Ju dua shumë, ju rujtë Zoti, kalofsh mirë natën të për të të. I love you. Ajde.